Är det? Fast alkohol spiva. Kjur spiva alkohol så de pjer ju i. Tani, komandat janë, këtej e tre e kthen, këtej e kthen nga e kundërta. Kur i tërheqë fort, ndalesh. Për të ecur, ose do i gjush pak me këmbë, ose do t'i gjuash pak mbrapa, por nuk ta sugjeroj me i gjujtë se mund të marri për kote dhe mund të eci shumë fort. Tash, shif se si mba e mund shumë me këmbë që ta kuptosh, se unë nuk është se jam specialist, kesh edhe unë këtu nga praktika, nuk është se kam bërë një gjithë ma. Edhe pasaj do t'a shumë bashkë, do t'a lidhim me litarin edhe t'o bëjmë i gjirë të shkurë, sa për nëzirë frikën si fillim. Luna, qo? Bravo. Ta shi do i bimi qik Luna? Bravo. Bravo, Luna. Shef komët? Shef i komët si lidhen? Bravo, Luna. Hec, Luna. Hec. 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 Shive, gjithmonë e këthen këshu. Qo se do me e këthy. Shife nga e kundërt. Hec, Luna. Hec. Hec. Edhe trupin e mbanë qikë shumë. Nga e kundërt. Tani, ma e bëmë atë. Mbaj qikët. Kur duash, mund t'hipësh me t'parë. Nuk besoj se do luaj. A me qiri durët, apo vesh me njohë? Vesh me njohë, mëse t'i e gjatë. A, është. Bra. Hajde. Hajde. Super. Pas e konfidencë. Hec, Luna. Hajde. Bravo, Luna. Pas e konfidencë, hec, dhe. Hec, Luna. Hajde. Hec, Luna. Hajde. Hec. Hec, Luna. Hajde. Hajde, Luna. Hec. Hec, Luna. Hec. Hec. Hajde. Më zalo këtu, a bu dalak. Hec. Hec. Hajde, Luna. Hec, Luna. Hajde. Hajde. Bravo, Luna. Tri qëllar. A, është. Hec, Luna. Hajde, Luna. Hajde. Shli vrit. Hajde, Luna. Hajde. Hajde. Hec, Luna. Hec. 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 Bravo. Mos e qo nga gomari. Si ka ndalu në drogë. Hajde, Luna. Hajde. Hajde.
Hecrën. Hare. Bravo. Hec, Luna, hec. Hec, Luna. Hec, hec. Jo, a nej, hara knej. Knej, knej, knej. Hec, Luna. Hec. Sa ti ljodh, ha. Bravo, Luna. Kujdes kokën. Direkt e dallon. S'ka nevojë me Hec, Luna. Shive pak. Hec. Hajde. Jo, në hej. Tjetërën, tjetërën trish. Tjetërën, tjetërën. Trish tjetërën. Trish e këshu nga vetja. Shtu? A, shtu. Hec, Luna. Bra. Shtu, hej, s'pë dhe vritë. Hajde, hajde, se nuk bëjsh. Ka me vërdzu. Ka me vërdzu që shpëtu, të pej. Vëndry, po. Ok. Bravo, Luna. Bravo, zemë. Bravo. Bravo. Hajde ta eqim të një. Ta eqim të një, se e bërë punën të ndë. Që kanë këtë? Ta që do ashtë barë. Vete mere pak atë ditarin tjetër. Ati që është në tokë të ludën. Përse se e marë. Mba e ti se e marë. Edhe mba e taj që i barë të freskët. U ambientove i qikë sot? U ambientove? Se ke problem. E njënë, hajde. Prime i dje si të dukë? Mirë, super, super. Shusë të regullë, mirë. Do kështë qëtë kështë qënë pjesë e lojës? Pjesë e svidës? Pa. Po, pëse jo. Ku e shifje vetën më? Pa do të shara këmë po vetën. A, shu? Të shara, edhe të me qatë drunë. Të spatë. Të spatë. I kej qepë, dhe më thënë. Po. Nice, ke nice, mirë ke. Ke mirë, fillimi ke mirë, po me atën të... Të sharë... Të sharë, se ata jepshin sharës, sharës kitë me fursë. Po, sharë... Me lezëm edhe...